version de este show, una marmole y la zona de exploration. Sot, como traigo video de mí, esto falle, fíjate, mía, se comentar tú. Capilla, totelet, librarín. Tás, como filo, me va a traigo, para el profilo en la precisaina. Ahora es con mis site modas. Zo ne bombierten drüge sam is moed. Fiti om mem. Ots to panar ots kave bo. Tare go dolna. Ots to. Eta. Предсайна, Саш. Это комбо мекси плоча. Мекси. Это кси куча. Лака куча. Это комбо салоны. Это кто у меня там фитис. Телевизоры. Мини. Рафна. Там же я не беру. Кто ну кал? Титр. Mashum, e pot, e vëllëm në fiti se pot. Që kjo është. E këtu përmë të nërërën, se përna e në e duk. Dhe e vjetë këtë mobiljet. Këtu e këmë bëhe si, që me pëmë. Si restorant, po që është tu. Si restorant të këmë bëhë dëqyshe edhe, kam va të regu, nisën të rëndësishëm. Stadionin dhe sportit të preferon futbolit. E kom po me se si plaka dhe borda. Gullat si numero si drita më në minol. Po në spinol në. Ndështë ajo pëlqenjë këtë të që e kom po kam vë të rëgo dhe qirat. Është në Opelqenki stadion. Ata s'koj në mrejnë në shpe. Qërë kjo e salone. E këtë i kam dy dhoma, po dhoma të një shta. Dhoma glenë shumë. Se. Këtë mirë. Edhe atje është një dhëmë njëtë. Si kjo. Njëtë është. Edhe tash këllë medalën. Shtu jashtë. Va të regu. Të qka. E kena bazenin. Edhe që një pak mulla. Po dhe ki mu lak i njëri, s'po dhe po Davidit. Përse që e pata dhe bazenit, që ku është kjo është aja për me këti. Edhe emri jem që më trasin për shkurti e më o HB, Albanian, dhe është aja engjini ata grupin muzikës Albanians, është grupin e në preferum. E ta bëjnë atë ditë që unë kam i napin atë në konë. Edhe këtë ato mrejna që e këmë bëmë më shpijë në stadion kreti këmë rëthu. Shpeshenit qëto që pënejna. Edhe i këmë bëmë përmi me gjoma. Shpeshe që i ka përqy që kështë shëpi, ta shkine me shkute edhe të qitra. Falë një se haroma i kaldu se edhe një bazen e këmë bëmë qëtu. Nga që me që është u hapësirës pra sa të bëna. Që një shpitë që të. Një shpitë të. E bëtja. Shpisë. Me lullë me sene. Këtë që të.
acho que não me lembrei nas bem. Só com botas mesmo, se um cabelo se isso é lá, mas se um vlog lá no canal, se isso pode haver mais um. Cheque do salão, né? Do Raptet Libra, da televisora, cheque a caminha. Cheque a né? Se um gosto de carro daqui a. É lá uma, elas com posse do televisor, como é nosso, com posse, mas não se caminha para o mundo. Carro, se um gosto. Sunt ca pe ce și-am. Nu cum uita mai bă, mașin, pacă mașin pe mă, dă să ia. Să dăm cum e. Nu, pacă eu, pacă magion. Ce-ți spuse mie? Ca mei dăm cu tu. Magion. Ta mă am leacă de gigăt că ți trau tic tu. Mai să ai un gigăt pe nimeni pe una pe aia, ce să... Ela não está com bilhetes, não, com bilhetes, não sei, taras, colham, na destruição foi na Cruz, porque foi na taras, se diante foi nem, digo já para o Tito Andrés, onde foi de estômago, com bó, caúdo, ela se não estava ali, com bó, creio que é drone, já que está com bó, não, se não, balcão, de tavolina de cariche de tavolina per se se lo chiudo il capalcino la trago va a crate tasche non mi scume hotel come vas du una combo pack ma come vas du alea alea come vas du e combo vas micat c'è il ristorante post c'è il piacere Eu sou esse o Pelchan. Agora com boa de malte. Show. E na cama com. Sacojim, com treina. Catfor. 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 Ahora que nada me da un chiste chica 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 pues eso de que yo capa chí palin se spome me folchom se spome me folchom me zot lart spome se te pitit spome no se vende una arsme que no me estu el indicat esto Nu-și cam va trebui un librarin. Librarin aștia. Bocă de drita. Ăsta ora e cum o... Trebuie dar că e libra. Cum va dă-n alții știu să... Cofe. E cofe, pop. Nu-i să... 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 Mi si dà il corso dove ne vuole giù, il corso dove ne vuole giù. E la posta le attimo in scuola ancora. E ho chiesto per Cheater, Cheater, Cauciato, Cavallino, Misuri, io per me sei, perché c'è tutto, e ne va un tutto. Ik heb wel een maus, pak maar een maal. Ik heb het mee gestoven. Ik heb het mee gestoven. Om de draad te stoven. Oké, ik heb... Kat, ik zit met de kat naar staan. Dus ik kan het wel een jappen niet. Taas. Ik kan wat regoe hebben. Dat is dat die is kapet kapetbares dus nu ik kom bakken met drone met de rita van de zarma de zarmtje karike tavolina en dat ik kom bakken dus is het kapetje en dat is gewoon een maat en dat ik kom bakken allemaal mee
banana call vashinyo this put our TV car out hello that the boss in the bag in Google it was such but I'm gonna love it since we put him come back to get him Peter she is come back to go no come hello Tira Po spręsajcie kilka pelci, kto wstupijacie kom do tu spręsajcie kilka pelci czy to buka dość miur wetam przyczto krejt krejt przyczto będzie czy to czyto ale krejt czyto czy kafec Great, but it's not new or Mukadash. No, I'm new. I'm good. There is a second one. He's that Mukan. No, it's him. Press I check over to video. This is probably my show. My phone. Press I check over to your video. This is a couple to burn a like. This is a couple to burn a dislike. Then we'll start on the subscribe, the money shown, but every year promise me I hope. Ask the video time and do her chas. Express it to a couple to glitch, beat you pop. Ella. Claim Ella video announcement. Tong tong.